Në 27 maj do të mbërrinë në Tiranë kryeministri serb Aleksandar Vučić, vizita e parë e tij pas takimit të tensionuar me kryeministin Edi Rama në nëntor të vitit kaluar në Beograd. Ministria e Jashtme sqaroi se deri në këtë moment e kryeministri serb Vučić e ka konfirmuar prezencën e tij në Tiranë për të bërë pjesë e samitit të kryeministrave të vendeve anëtare të procesit të bashkëpunimit të Evropës Jugbindore, nisëm të cilën kryesinë e radhës e ka Shqipëria. Prania e kryeministit serb në Tiranë është i vetmi fakt që konfirmohet nga Ministria e Jashtme, ndërkohë që ende nuk dihet nëse Vučić do të zhvillojë takime me krerët e shtetit shqiptar.